mira gjithë dhe faleminderit që keni janë këtë aktivitet simbolik të lëvizjes vendosje. Citoj, gjithçka u zhduk në mjegull, e kaluara u fshi, fshirja u harrua dhe gënjeshtra kaloi si një e vërtetë. Është kjo pjesë nga romani i famshëm i autorit britanez George Orwell, 1984. Ne përgjatëm pikërisht këtë fjali për shkak se lidhet me pjesën ku autori flet për lajme të cilat i prodhon një sistem autoritar qytetarët e tij. Në këtë roman është një pasazh ku flet për ministrinë e së vërtetës brenda një sistemi autoritar. Kjo ministri e së vërtetës nuk shpërndan të vërteta, por shpërndan ngjarje apo informacione të cilat dëshiron t'i kalojë si të tilla. Ky roman siç na kujtoi edhe Kosovën këtu. Ne, siç e dini tashmë, jemi një vend shumë i varfër dhe jemi vendi më i vogël në rajon. E megjithatë kemi shumë ministri. Sot jemi mbledhur këtu për ta shpallur ministrinë e radhës, pra ministrinë për propagandë. Kjo ministri është e ngjashme me atë të Orwellit, Ministria e së Vërtetës, vetëm se tek ne quhet Ministria për propagandë, e cila ka për ministër Mentor Shalën dhe ka një varg të vendës ministrash si Ridvan Berisha, Gjumret Veliu e të tjerë. Mentor Shala bashkë me këtë medium kanë akuzuar në mënyrën më të pafiltruar lëvizjet vendosje për sulmet e fundit që kanë ndodhur në kuvendet tek shtëpia e tij, të cilat akuzat quan më pas në arrestimin e aktivistëve tonë, Adeja Bakusha, Adeja Rifi, Astrid Dehari, Egzon Halifi, Petrit Ademi dhe Frashë Krasniqi. Po ashtu, ky medium, i cili është dedikuar që t'i shërbejë qytetarëve, po vazhdon që ta injoroj lëvizjen vendosje si subjektin më të madh opozitar, duke mos i siguruar hapësirën e mjaftueshme mediale e cila i takon. Përkundrazi, kjo kërkesë legjitime e lëvizjes tonë po konsiderohet si presion, në ndërkohë që kur ka diveseli me një mbyllje të syrit e kontrollon gjithë emisionin, nuk konsiderohet fare si i tillë. Po ashtu, të premten e shkuar, ky medium i premtoi lëvizjes që do ta realizoj intervistën për të cilën jemi duke pritur që 2 muaj tani me kryetarin e lëvizjes vendosje. Dhe sot jemi një javë më vonë dhe kjo intervistë nuk ndodhi. Përkundrazi, ky medium i shërbej prap vetëm PDF-s dhe LDF-s. Duke i shërbyer kështu pra si ministri më së shumti të planit fronto, sesa ministri dhe tjera. Ne nuk do të ndalemi se kërkuarin çlirimin e këtij mediumi, i cili do të duhej që të shërbente qytetarëve për të informuar në mënyrë të paanshme, dhe nuk do të ndalemi se kërkuari ndihmën e aktivistëve tonë të pafajshëm dhe zbardhjen e rasteve të sulmeve të fundit që kanë ndodhur në vend.